është finansuar. Finansohet prej një pjesë prej kuvendit Kosovës, po dhe Bashkimi Evropian. Amerika se financon asnjë cent. Nuk e financon Amerika gjykatën speciale? Jo, e financon Bashkimi Evropian. Dhe një pjesë e buxhetit Kosovës shkon sa i përket mbrojtjes. Kështu që te kjo tema gjykatës speciale është kriju në bazë deklaratës Grenellit që ka thënë ajo më shumë unë e shoh si politike, po realisht gjykatën speciale nuk ish dasht me të zhbëhet? Të zhbej Trump, edhe pse s'ka fuqi, thash. Nuk ka fuqi Trump. Absolutisht jo. Po si mendoni se nuk ka fuqi Trump? S'ka fuqi për shkak se ajo ndëgjam, ai mundet ndoshta mi tërhek prokurorët e vet, po Evropa i qenë tjerë. Ky është një proces që ka fillu gonxhe, edhe s'munët më këthy mas. Proceset cilat i ndërlidhen dhe që janë kryesisht prej fuqive të mëdha, s'munë këthejnë mas. Shkak se atër na kalujem një fas tjetër cila është rezikshme. Mirë, po nuk ka vendos këshili i sigurimit për gjithë? Jo, këshili i sigurimit nuk ka vendos, po ka vendos kuvendi Kosovës. Kuvendi Kosovës ka vendos. Po, edhe kuvendi, edhe i ka paraprej për para. Po, do më thone, kanë pardor si shkop ato, nëse nuk e kalon e ju, e kalojmë ne. Bravo, që ajo ka qenë... Po që ne e kemi kalu. Po ne e kemi kalu, sepse ka qenë edhe kërkes e faktorin ndërkombëtar. Tash, pyetja jote është shumë direkte, do më thone, a do të zhbëhet, pra kjo nuk është çështje për nesër ose të shtunën ose dielën. Ndoshta mund të ndodhë. Kjo për vetë faktin që jemi dëshmitar të ndryshimeve gjeopolitike në vazhdimësi. Grenelli e ka cek vazhdimisht që përveç kësaj, përveç faktit që ka deklaru, unë do të zhbëj, pajtojmë plotësisht me kolegët këtu që mund të jetë premtim elektoral. Jo për ndikim të shqiptarët. A ka shumë ndikim të madhë shqiptarët në Amerikë, në vendimarje dhe në zgjedhjen e presidentit? Jo, hesh, do me thonë, është deklarim ma shumë kështu, deklarim publik. Ashtë mesaj ma tepër edhe për Albin Kurti nga qeverin? Po, ku po du me dalë? Jo, nuk është mesaj për Zotin Kurti. Për Grenellin, Grenelli pa deklaru ma herët që tentova t'i bindë Thoçin e Vučićin, ma djeli binda që të arrinë një marveshe për zhbërin e gjykatës speciale. E ka thënë këtë në top story të Grida Duma. Ka deklaru, tha, unë bisedova me ta, kishim një marveshe në parim për zhbërin e gjykatës speciale. Ose e kom parimesh nëse arrijet marveshjen me zdy popujve... Mi paraprin një marveshe tjetër, do me thënë sepse angazhimi i Grenellit është me fundin e tjetë që të mbyllit njëre për gjithmonë marveshe Kosovë-Sërbi. Më starojmë që Donald Trumpi është njëri i marvesheve. Ska diskutim. Krejtë që ka po flasim, është e mund shme me ndodhë, duke pas parasysh që një ndër 10 pikat kryesore të Donald Trumpit për këto 4 vite, do jetë integrimi i Balkanit përëndimor në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Po sa qërështë shtetet e cilat nuk janë pjesë e NATO-s të bëhen pjesë e NATO-s, kjo është një ndër 10 pikat kryesore të Donald Trump për gjatë fushatës. Dhe deri sa jemi këtu, atëherë kuptojmë që Donald Trump mund të arrijë një marveshe me Vučićin dhe me liderët e Kosovës, po ashtu njëkosisht, që ta zhbëj gjykatën speciale, ta krijoj një gjykatë tjetër ndoshta në Kosovë, sepse, po du mund të lidhë me Florentin, për shkak të po aftësisë tonë si shtetë, është krijuar gjykata speciale në Hagë, sepse liderët tonë ka refuzuar të bëjnë një gjykatë brenda vendit tonë për të ndëshkuar krimet për zgjatë luftës deri në periudhën. A ti duhet të faj pak edhe drejtësisë këtu? Sepse... A shfajtore drejtësia këtu pëse kërët nuk kemi pas prokuror edhe gjykatës vendorë që kanë qenë të gatshëm me u përballë me ta me iftu. Por në qovë se ndodhë kjo dhe një precedent ndërkombëtar cili nuk mundet me ndodhë për shkak se pastaj do kërkojnë edhe vendet e tjera të botës që të ndodhë një vend një gjohë e tjilë. Nësë arroni se qëto institucionet drejtsis kanë dënu komandant të UÇK-së në Kosovë. Po, diskutohet, po. E ki grupin e Dugagjinit i ka majtë në kryje me Dautin, i ka majtë 5-6 vjetë burg. Po, këthim fakt e ka arsyet, pikrisht e këtuar. Nuk tentohen me përullje, larga sajtë, nuk e kontestohet. Po, procesi gjykatë speciale, mësë arroni. Procesi gjykatë speciale... Do shta pikrisht edhe kjo, Florent, që ndënu ashtë pak për krime, luftën, në shtë sistemi drejtsis. Ku është fillin? Ajo është manal. Kjo është, do më thonë, në direkt investimi Rusis një farforme për me balancu realisht. Po, por, arsyet, i tha dhe Zotri Halilaj që janë kryer krime. Në gjam, në gjithë luft ka krime. Po, dhe a janë kryer krime, Florent? Ka pas krime, po na nuk kem tash, a di qysh kjo është pytje... Për me pjotë unë falë. Po, talojmë edhe pas taj kalojmë të kjo. Dhe gjam, gjithë luft, i ka të mirat edhe të këqia dhe sajna, krime ka ndodhë,
Po kur të nalësh me analizu krimet që kanë ndodhë, dhe më thonë, prej shtetit Serbis në raport me Kosovën, kur gjykohet sot për to? Po kush, pse ne nuk kemi ngrit asnjëherë asnjë palë jashtë. Po kjo është, po kjo është, kemi dobësi, edhe kjo është, duhet të jetë ona bodë. Dora me shku dikush tjetër, me shku dikush tjetër, dhe më na shpagu për këtë. Edhe kjo është edhe. Ne jemi në 24 vjeç, nuk kemi qenë gjendje me bosh në palë ndaj një genocidi, sepse ne se morëm parasysh që në popullsi prej 1.5 milion banorëve, 1.3 milion janë debu nga votat e tyre. Kemi 20.000 vranë, kemi 700 shotra djegura, kemi 1.342 fëmijë të vranë. Apo të masakrun, apo të ende pa linë që ju kanë zirë për i borgët në orën. Dhe ne asë njëherë nuk kemi reagu për këtë qështë, mirë po kemi pritë që shtetet tjera me ndërmorë për prinë për këtë. Këtë ka shenë nga bëmë, po... Atërë kush, kujna mja hedhë fojna. Unë mendoj që... Ne pikrish tani po flasim për këto krime, dhe pikrish në këtë moment po kërkojmë dhe kanë kaluar 25 vite kohë. Po zonë që është bëhë gjykata speciale dhe përshkak një marveshës. Nuk u zonë me u shbonë gjykata speciale. Nuk jenë shprejnë, po po zonë. Nuk është interes shtetit Kosovës me u shbonë gjykata speciale përshkak se... Cili do t'jetë shmimi? Cili do t'jetë shmimi? Cili do t'a përdurë se arsye? Gjykata speciale që janë 1.000 hera po 10.000 herë matë më dhasë e so dhe primet që i ka morë disë fojnë individu. Onë prapë po të mund e lidhë të ajo. Një precedent i shumë i rezikshëm edhe për luftë atë tja që ndodhën të armë, sepse të ashtë e shtetet tjera popujt mendojnë që po bojmë që ka të bojmë, pas taj e bojmë një marvesh të atë që folin. Krimet e luftës nuk folin, as nuk vjetërësur, as nuk parashtu. Ata ashtë precedent që edhe kriminel që kontribu për të kesh luftën në Kosovë vazhdojnë tenden të linë për Beograd. Edhe kjo është një precedent tjetër. Kjo precedent i ranë për stanë në thashtë. Problemi është kur, gjykata speciale ka dalë jashtë gjenezës e saj. Ajo ka fillu me raportimet e dikë mërë, të kishë senatorin njerë për shtëpin e verë, për akuzat gjoja trafikim organës. Për s'ko akuzë për aqeshtje edhe ajo ka që një njësë. Për ato njësi, do me thonë gjeneza, baza, ka fillu, do me thonë është devijim nuk mund është me thonë kështu, nuk është me rëndësi për çka ka nisë. Është rëndësishme për çka ka nisë, po është një kronologi e nxarjeve. Kjo nxarje ka një epilog. Kjo filloj si pasoj raportet. Në volim të ajo që ta Florenti, për shkak të ndikimit rusë. Filloj si pasoj raportet dhe Dick Martit, por më pas u vendosë që... Kush e financoj raportin e Dick Martit? Pavarësisht kush e ka pavarësur, a ka dalë që është i rëndë. Por, që ndodhi, liderët tanë e pranuan prap gjykatën speciale, pavarësisht që raporti doli që është raport falso. Me bindin që janë pafajshëm për ato akuza. Me bindin që janë pafajshëm. A janë pafajshëm për ato akuza? Një rangë shumë majorë dhe ata të të shpetur. Fakti që nuk pomeren me ato akuza, do të që janë inexistente. Fakti që nuk po gjykohen për atë qështje, të regon që ata janë të pafajshëm. O për diqka pa akuzohen ata? O pa pastaj ka të viju. Jo, pafajshëm janë për pjesën e trafikimit të organ. Pjesa tjetër pretendohet që kemi njerëz vrarë, mas pari, mas pari, po ne pastaj kemi fal, e kemi njerëz që janë vrarë pas lufte. Kush e vroi njerëz pas lufte? Kush e vroi tash apo Gjermani Mostafa në ato ato? Mirë, se nuk ka shumë bëjmë një krime, krime të pas luftës. Po po, është, është deri. Plot na. Sugut, ne jemi në fillim të një procesi. Kjo gjykatë më ne flasim vetëm për atë çfarë ka ndodhur dhe çfarë ka kaluar deri më tani në gjykatë. Unë mendoj që kjo gjykatë dikon së paku, dikon rreth 4 dekada do të zgjat me punën e saj. Sepse kemi qindra njerëz të vranë. Kush aludoni që i ka bu vrasit e pas luftës? Vrasit e pas luftës është më rëndësi që murmurime nuk i ka bro ata njerëz, a jam rogë pe njerëz e brenda Kosovës, unë mendoj që këta tu e janë ullheq, janë planifiku, janë finansu edhe janë ekzekutu nga njerëz të shrikut, njerëz që kanë themelu dhe kanë ullheq me shrikun, dhjetë që shrikun ka veprune tri nivele, nivele strategik, nivele operativ dhe nivele taktik ata që kanë në regishën. Do të thëtë, unë mendoj që kryk putë janë vrasje puro politike dhe dikosh, jo dikosh për përgjesit, duhet me dhonë logari për Veseli me urdhër të ti janë bo shumica dhe i vëllëse. Jo i bje, po ashtu duhet jetë. Këtë në Veseli dhe ashtë më thotë që kanë qenë kupolla këtë në vejpër. A mërë shtirë kërplasi me duhet, zotë i Alia. Jeni një dalë në kërë me deklaratan shumë, po vishë një pytje kam për ty. Se unë jam i thari asojna që gjithë të kreme u zbardhë. Sakt. Po një pytje kam, kush i vrau 100 djemë të që kesë mrena 3-4 vjetëve mas